Ish deputeti i Partisë Socialiste, Alqi Blako, është rikthyer në burg. Ai akuzohet për korrupsion dhe shpërdorim detyre në aferën e inceneratorëve. Gjykata e posaçme e apelit ka vendosur të pranojë ankimimin e SPAK ndaj gjykatës së shkallës së parë, e cila vendosi ta lërë Blakun në arrest shtëpie. Avokati i tij tha para mediave se klienti i tij nuk kishte rrezikshmëri shoqërore, mundësi të dëmtonte probat apo të shmangej hetimit. Ndër arsye që u paraqitën për lehtësimin e masës së sigurisë, ishte edhe për kujdesja për fëmijët e mitur, pasi bashkëshortja e Blakos është në marrëdhënie pune. Sipas prokurorisë, pretendohet se Blako, së bashku me ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka, i ka shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm prej 16 milion lekësh, duke falsifikuar dokumentin në lidhje me sipërfaqen e tokës ku ndërtua inceneratori i Fierit. Po ashtu pretendohet se Blako ka favorizuar në mënyrë të palishme kompaninë koncesionare me anë të rushfetit.